Çka janë raketa THAAD? Janë sisteme raketore mbrojtëse. Po. Si S-400 Qerus, edhe këto janë... Cili janë dallimi me Patriot? Kanë dallime të vogla teknike që unë nuk mund t'i shpjegoj me detaje këtu, por do më thënë, është zëri fundit i teknologjisë në sistemin raketor mbrojtës. Dhe si duket ka një aftësi të më të modhe dhe Izraelit, të godiqës. Gjithçka është e lidhur me sistemet satelitore që kanë Amerikanët. Izraeli tregoi që nuk ishte kaq i suksesshëm në sulmin e fundit që bëri Irani mbi Izrael. Dhe atëherë Amerikanët po pajisin Izraelin, po asistojnë Izraelin me sistemet e tyre të zërit të fundit teknologjisë, sistemet mbrojtëse, në mënyrë që në sulmin e ardhshëm të Iranit, ose të dikujt tjetër të jenë aty. Vetë sulmi mbrëmshëm që ju përsëritet pra me dron nga një reparti ushtarak izraelit me numër kaq të lartë të plagosurish dhe të vrarësh, tregon që edhe Iron Dome nuk është se po funksionon ashtu siç pritet, kështu që ka nevojë për më shumë investime, për më shumë prezencë si ushtarake ashtu teknologjike edhe të ndihmë të aleatëve të Izraelit dhe aleatë Izraelit të shperëndimi me krye SBA-t. Kur jemi këtu, pra kemi Rusinë në njërën anë, kemi Kinën në anën tjetër, të cilat nëpërmjet shteteve, të disa shteteve qoftë Iranit apo Koreas së Veriut apo edhe vendeve të tjera, apo e shfaqin Shtetet e Bashkuara të Amerikës luftën e vetë në këtë kohë, luftrash anë mban nëpërmjet kësaj lufte në Izrael. Shiko, SBA-t janë gjendur në një vit të vështirë, që është një vit elektoral, në cilin gati 70% e botës kanë vajtur në zgjedhje, përfshi këtu dhe Rusinë, se Kina nuk bën zgjedhje. Dhe është një vit që ata kanë zgjedhje tani pas një muaj, dhe ose më pak se një muaj, dhe është një vit goxha i vështirë për ta, dhe aq më tepër kur lufta shkon në një aleat të tillë siç është Izraeli, dhe aq më tepër kur aleati, kryeministri i vendit aleat Izraeli edhe nuk të dëgjon. Edhe të punon kundra, ose në rastin konkret Trumpi po punon për Netanyahu po punon për Trumpin. Pra, që do bëj Amerika? Do humbë aleatët që kanë në atë rajon? Kjo do të thot një tërheqje më tej. Pranvera arabe bëri Amerikën të humbi disa aleatë të rëndësishëm në atë rajon dhe të tërheqet. A ka luksin të ashtë të humbë asë aleatët e tjerë të mbetur? Nuk e ka. Që që është i detyruar të reagoj. Por edhe reagimi duhet ketë një masë. Sepse çështja është që sjellja prej një sherifit të armatosur e Netanyahu dhe ndaj sistemin ndërkombëtar të diplomacisë dhe sigurisë, nuk e se ndimon SBA në tryezën e OKB-s apo në tryezën ndërkombëtar. E vendos në një pozitë të vështirë, sigurisht. Sigurisht që vendos pozitë të vështirë. Sepse unë ta kam thënë që kjo gjë që ka ndodhur dhe kjo gjë që ndodh në atë rajon ka bërë që për herë të parë pas më shumë se 25 vitesh të bashkohen arabët